Kjo është ndima që na jep shteti në mes të sezonit turistik. Ka ardhur, na ka lajmëruar sot në orën 9:30 në mëngjes dhe po ndodh kjo që shikoni. Jemi në Ksamil. Ju bëra kërkesë që ta heq vetë në fund të sezonit, nuk pranuan. Më lanë vetëm 2 orë kohë, pa lajmërim, pa vendim prishje. Ky është shteti.